Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Një pjesë e mirë e njerëzve që udhëtojnë mes vendit tonë dhe Italisë zgjedhin traketin për të shkuar në destinacion. Por vitat e fundit numri i tyre ka ardhur gjithnjëherë në rënje për shkak edhe të çmimeve shumë konkurruese të transportit ajror. Por këtë sezon veror gjasat janë që numri i udhëtarëve me traketë që vijnë nga Italia për në Durrës pritet të rritet. Kompania italiane e kurudhave në bashkëpunim me kompanitë e lundrimit do të ofrojnë tani një bilet të vetme për të udhëtuar nga vendi i origjinës së drejtë në Durrës me çmim shumë më të lirë. Të udhëtosh me traget nga Italia në Durrës tani do të jetë më lirë se kur, me kushtin që biletën ta blesh tek stacioni i trenit. E çfarë do thotë kjo? Kompania italiane e hekurudhave, Trenitalia, në bashkëpunim me kompanitë e lundrimit nga Ancona dhe Bari në drejtim të Durrësit, ka nisur ofrimin e biletave komplesive. Kështu udhëtimi Milano-Ancona-Durrës tashmë kushton vetëm 120 euro, ndërkohë që udhëtimi tjetër, Rom-Bari-Durrës, kushton vetëm pak më shumë se 96 euro. Biznesi i transportit të udhëtarëve është ndër bizneset me nivel shumë të lartë konkurrence. Realiteti i sotëm nuk është ai i disa viteve më parë, ku alternativat mungonin dhe udhëtimi me traget drejt Italisë apo anasjelltas ishte praktikisht alternativa e vetme. Kohë më parë, numri udhëtarëve që kalonte përmes portit të Durrësit për gjatë një viti shkonte deri në afro 1 milion persona, por aktualisht numri i tyre ka ardhur gjithnjëherë në rënje. Transporti ajror ka hyrë fuqishëm duke shfrytzuar këtë treg me ofertat e tyre të lëvizshme, duke u dhënë udhëtarëve një alternativë shumë më të lirë se sa trageti. Nga ana tjetër, dihet se udhëtimi me avion është më i shpejtë dhe më komod, por këtë sezon veror transporti ajror nuk do ta ketë më dhe aq të lehtë. Kjo sepse tashmë nga Italia në Durrës edhe me traget mund të udhëtohet po aq lirë. Marrëveshjet e lidhura mes kompanisë italiane të transportit hekurudhor dhe kompanive të lundrimit i japin tashmë mundësinë emigrantëve shqiptar, por edhe turistëve, që të udhëtojnë nga vendi i tyre i rezidencës drejt në Durrës duke paguar një biletë të vetme. Pranë portit të Durrësit mësohet se ky zhvillim i ri që ka ndodhur në Itali për shkak të konkurrencës së lartë atje, pritet të rrisë deri me 10% numrin e udhëtarëve që do të zgjedhin tragedin, duke shtuar kështu numrin e njerëzve që do të kalojnë përmes portit. Procesi i gjatë dhe shumë i rëndësishëm i maturës shtetërore është mbyllur plotësisht dhe të gjithë maturantët tashmë kanë mundësi të njihen me notat që kanë marrë. Në Durrës nga afro 5400 maturantë që u nënshtruan provimeve, 812 prej tyre rezultuan betës. Gjithsesi, për këta do të ketë edhe një sesion të dytë në fillim të vjeshtës. Sa i përket kaluesve, tani për ta fillon procesi i përzgjedhjes dhe regjistrimit në shkollat e larta. Pas përfundimit të provimeve të maturës dhe atyre të lirimit, kanë dalë rezultatet për drejtorisë arsimore në Durrës. Në qarkun e Durrësit, në 29 shkolla të mesme, janë paraqitur 5375 maturantë, të cilët kanë plotësuar formularët A1 dhe A1Z. Formulari A1 është plotësuar online dhe gjimnazistët kanë hedhur në të dhënat personale dhe ato shkollore. Maturantët janë nënshtruar tre provimeve të detyruara në fillim të muajit qershor, në atë të lëndës së matematikës, gjuhë shqipe dhe letërsisë dhe gjuhë huaj. Nga këta maturantë, 2937 prej tyre kanë kaluar këto provime dhe do të ndjekin arsimin e lartë, ndërsa 812 kanë mbetur përvjesht. Për maturantët pritet të dalin rezultatet e provimeve me zgjedhje. Ndërkohë gjatë muajit qershor, ata që janë nënshtruar provimeve të lirimit janë edhe nxënësit e arsimit nënvjeçar. Në provimin e gjuhës shqipe janë paraqitur 3387 nxënës, nga të cilët 3264 kanë kaluar dhe 16 kanë mbetur, ndërsa në provimin e matematikës kanë marrë pjesë 3398 nxënës, ku 3014 kanë kaluar dhe 263 kanë mbetur. Diferenca në numër e fëmijëve që kanë mbetur krahasuar me dy provimet e lartë përmendura vjen si pasojë e faktit që lënda e matematikës është një lëndë e vështirë dhe fëmijët gjithnjëherë më tepër po largohen nga lëndët shkencore duke afruar tek lëndët shoqërore. Dy persona të maskuar dhe të armatosur kanë grabitur sot pasdite degën e një banke të nivelit të dytë në qytetin e Durrësit, por liria e tyre ka zgjatur shumë pak. Ndërhyrja e shpejtë e efektivave të policisë së shtetit dhe bllokimi i rrugëve të largimit ka bërë që njëri prej autorëve të ndalohet dhe të rekuperohet edhe shuma e parave të grabitura. Njëkohësisht burimet zyrtare policore bëjnë të ditur se është arritur të identifikohet edhe personi i dytë i përfshirë në grabitje. Do të vijmë tashmë edicionin e lajmeve me një tjetër informacion. Stina Verës me netët e gjata sjell edhe shqetësime
vime që lindin nga shzhurmat e shumta, veçanërisht nga muzika. Në Durrës, për këtë sezon verorë shënuar dhe rasti i parë ndërhyrjes së policisë së shtetit pas denoncimeve të ardhura nga shqetësimet e krijuara nga muzika e lartë. Efektivat e policisë së shtetit në Durrës kanë bërë edhe arrestimin e parë lidhur me nivelin e lartë të zhurmave. Tashmë stina e verës ka hyrë në periudhën e saj më të nxehtë, duke bërë që të shtohen si pushtuesit, ashtu edhe dëshira për të kaluar orët e vona të natës në shoqërinë e muzikës. Por ndonë se deri tani nuk ka patur shqetësime të kësaj natyre, kuadri ligjor është i qartë dhe uniformat blu kanë vepruar. Në ditët e zakonshme të javës, muzika e lartë duhet të pushojë në orën 23. Ndërkohë që në fundjavë ajo mund të dëgjohet edhe deri pas mesnatë. Megjithatë, niveli i zhurmave duhet të mbahet nën kontroll në mjedise të mbrojtura akustike. Një natë më parë në Durrës një gjë e tillë nuk ka ndodhur dhe njerëzit janë ankuar për muzikën tetë të lartë që vinte nga një prej mjediseve në plazh. Atje ka mbërritur një patrullë policisë së rendit, të cilët janë përpjekur të gjejnë një zgjidhje të pranueshme, por pa arritur qëllimin. Reagimi i të zotëve të mjedisit nga ku dëgjohej muzika e lartë ishte i tillë, duke kundërshtuar uniformat blu e duke sjell kështu edhe ndalimin e tyre. Burimet zyrtare policore në Durrës bëjnë të ditur se dy personat janë shoqëruar, duke u akuzuar për kundërshtim të punojësve të policisë së shtetit dhe prishje të qetësisë publike. Problemet që sjellin për sigurinë e kalimtarve, kalesat e pambrojtura, hekur udhore janë të njohura tashmë, por pavarësisht këtij fakti ndërhyrjet për rregullimin e tyre kanë munguar. Kalesat të tilla bëhen veçanërisht të rrezikshme tani kur në zonën e plazhit dhe të Shkozetit shtohet ndjeshëm fluksi i njerëzve që kalojnë ato. Kalesat e palishme të krijuara mbi shinat e trenit janë një rrezik shumë i madh për banorët e lagjes 13. Zona e plazhit, një zonë mjaft e mbipopulluar gjatë sezonit veror nga pushues të ndryshëm, e shton edhe më tepër lëvizjen e këmbësorëve mbi këto shina. Jo rradhëherë këto kalesa të palishme të krijuara nga vetë banorët e kësaj lagjeje janë kthyer në burim aksidentesh, madje edhe me pasojë vdekjen. Problem shumë është. Në zonën e plazhit janë krijuar shumë kalesa e kurullore nga vetë banorët. A mendoni që duhet të mbyllen këto kalesa e kurullore dhe të jenë të mbrojtur ato që duhet të ekzistojnë me tra? Pa diskutim fare. Vetë janë bërë nga këto. Vetë nga banorët janë bërë. Nuk e kaluar aty, e shpikur makina, ka arru treni që ande, e ka vënë për para. Po kanë shpëtuar vetëm se... Ate i kanë parë me sy unë njerë, që nuk ka shumë. A mendoni që duhet këtë tradhe të jenë të mbrojtur apo këto nën kalesat palishme të mbyllen? Po që ka rrugë të tilla që kalojnë njerëz, makina, edhe shkëmben me treni, duhet këtë pa tjetër masa sigurimi të plota. Ashtu si që kanë qenë dhe në përpara. Kalesat e palishme e kurullore janë të shumta jo vetëm në lagjen 13 në zonën e plazhit, por edhe në lagjen 14 Shkozet, aty ku gjendet stacionet në të cilat kalojnë trenat. Kancelarja Gjermane Angela Merkel preku për herë të parë tokën shqiptare në një vizit zyrtare në vendin tonë në kuadër të turit të saj balkanik. Në pistën aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza, Kancelarja Gjermane u prit nga delegacioni kryesuar nga zëvendës kryeministri Niko Peleshi. Ndërkohë në kryeministria saj u akordua pritja zyrtare e cila u ndoq nga bisedimet e zhvilluara me kryeministrin Edi Rama. Në pistën e aeroportit ndërkombëtar në Rinas, kancelarja gjermane Angela Merkel shkeli për herë të parë tokën shqiptare në një vizitë të konsideruar më shumë se historike, ku u prit nga delegacioni i kryesuar nga zëvendës kryeministri Niko Peleshi. Në masat e larta sigurie, ajo nisi me njëherë rrugtimin nga aeroporti drejt kryeqytetit. Karvani i gjatë i automjeteve u nis drejt kryeministrisë në pritjen shtetërore për këtë vizitë. Një pritje ngrohtë asaj u shfaq edhe nga qytetarë të shumtë të Tiranës që kishin dalë në rrugë. Në tapetin e kuq, kryeministri Edi Rama priti ardhjën e kancelarës gjermane, duke filluar kështu edhe ceremoninë zyrtare. Pas takimit kokë më kokë me kryeministin Rama, ka nisur edhe takimi mes dy delegacioneve zyrtare, i cili ka lënë vendin më pas konferencës për shtyp. Kancelarja gjermane Angela Merkel do të ketë edhe një takim të veçantë me kreun e shtetit, presidentin Bujar Nishani. Ndërkohë, vizita e saj do të zgjasë vetëm 4 orë, gjë që ka kufizuar shumë takimet e saj në Tiranë. Në mbyllit e vizitës, kancelarja Merkel do të mbaj një fjalim në konferencën ekonomike Shqipëri-Gjermani që zhvillohet në Tirana Business Park në afërsi të Rinasit.
Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjatë mbledhjes së grupit kuvendor të demokratëve ka denoncuar mungesën e transparencës në arktimin e të ardhurave, gjë e cila sipas tij është dëshmi e qartë e abuzimeve të qeverisë. Ndërkohë abuzime të tilla sipas Bashës janë të lidhura ngushtë edhe me prishjen e procesit zgjedhor, ku mbi zotroi presioni dhe blerja masive e votës. Se dyshja të tjera thot e të tjera bën. Flakat që premton dhe bën të kundërt të mesaj, si që bëri edhe pas zgjedhjeve politike të vitit 2013, kur tjetër premtoi e tjetër bëri. Kush pyet për premtimet? Ato ishin përfushat. Ky është refreni i talljes me qytetarët. Refreni i përqeshjes së qytetarëve që dyshja Rama Meta pretendon se e ka vulosur me vulën e votës së shumicës së qytetarëve. Në fakt ky është refreni i poshtrimit të qytetarëve, i shkatërimit zgjedhjeve, i zgjedhjeve fasad, përderisa rezultatin e vendosën kërcënimet, shitblerja masive votës, mbushja e kutive, dhuna e pushtetit dhe bandave kriminale të lidhura me të. Ne jemi të qartë të vetëdijshëm për dëmkën që kanë shënuar dhe situatën jashtëzakonisht të rrezikshme që kanë krijuar në vend zgjedhjet jo të lira dhe jo të ndershme të 21 qershorit. Arrogancë në rritje, kriminalizim në rritje me bushët dhe roshët në bashkë sofrës kryeministrore të kapjes pushtetit vendor, paligjshmëri si asnjëherë tjetër, korrupsion të shkallës më të lartë, kontrabandë dhe evazion galopant në gjithë sistemin e doganave dhe tatimeve, rikuperim dhe shumë fishim të parave që u hodhën për blerjen masive të votës në fushata përmes këtij korrupsioni. Prandaj i rrethuan dhe i kapën zgjedhjet me të gjitha format. Çfarë po ndodh me tatimet dhe doganat në Shqipëri? Mbi 150 milion dollar ka shkuar mos realizimi të ardhurave të planifikuara për gjysmën e parë të vitit. Taksat janë rritur, aksizat janë rritur. Atëherë ku janë parat? Pse mungojnë parat në arkën e publikut? Ku shkojnë? Kush i vjedh këto para? Me 10 herë kemi denoncuar këtë situatë të jashtëzakonshme në tatime dhe dogana. Me 10 herë kemi kërkuar Edi Ramës t'ju shpjegoj shqiptarve, opozitës dhe partnerëve ndërkombëtar pse kjo rënje në pikjat e të ardhurave në tatime dhe dogana, ndërkohë që taksat janë rritur. Ku janë pra? Ku shkojnë parat e munguara? Asnjë përgjigje, as për të largojën. Asnjëherë, a thua se nuk është pyetur për financat e publikut, por për çështje private për cilat zotëria nuk begenist përgjigjet. Edi Rama as ka bërë, as do të bëj kur transparencë për parat e munguara nga tatimet dhe doganat. Sepse ato para vidhen. Sepse në doganat dhe tatime ka plasur si kur më parë hajdutria. Sepse është vetë ai arkitekti politikave dhe emrimeve që favorizojnë kontrabandën dhe evazionin e shekullit në këta sektor. Sepse është vetë në kryet kupolës që përfiton nga rrjedhja parave jashtë sistemit ligjor, para që në një mas të caktuar u përdoren për të bler vota dhe influencuar zgjedhjet. Ndërkohë Partia Demokratike ka reaguar edhe ndaj konkursit që organizoi qeveria për projektin e zhvillimit të parkut të liçenit artificial në kryeqytet. Deputetja demokrate Jorida Tabaku ka deklaruar se fshehtësia e organizimit të konkursit dëshmon klientelizmin e qeverisë dhe të kryebashkiakut të sapo zgjedhur, ndërkohë që e poshtë të gjitha premtimet e mazhorancës për të mbrojtur hapësirat e gjelbërta në Tiranë. Sigurisht që pseudokonkursi i shpallur në mënyrë tinzare ishte thjesht një vegër klienteliste për të filluar dhe për të zbatuar planin e betonizimit të sheshit Nën Tereza, të hyrjes së parkut liçenit të Tiranës, akoma pa marrë postin e kryetarit të bashkisë nga ana e zotit Veliaj. Që të gjithëve ju kujtohen gjatë fushatës për gjërimet dhe premtimet për 3 vite moratorium për pezullimin e ndërtimeve. Zgjerimin e vijës së gjelbër të parkut dhe liçenit të Tiranës, jo betonizim, ndërtimet të cilat do të ishin vetëm në periferi dhe jo në zonat të cilat tashmë kanë intensitet të lartë. Këto premtime kaluan dhe në skajin tjetër, ku filloi që të premtohej dhe çdo pronë private do të merrej dhe do të kthehej në hapësirë të gjelbër publike. Ndërkohë që kishte muaj që ishte shpallur një konkurs i cili pa dijenin e publikut, kishte propozuar rreth 10 projekte për të betonizuar hyrjen e parkut të liçenit të Tiranës. Besoj se sot të gjithë kuptojnë, milionat e hedhur në fushatën e Tiranës, të gjithë kuptojnë arsyen se pse Partia Socialiste me çdo kusht përpiqet që të merrte bashkinë e Tiranës. Thjesht për të vazhduar farsën klienteliste, thjesht për të vazhduar betonizimin e Tiranës,
thjesht për të ndjekur një model i cili u ndoq për 11 vite. Unë nuk besoj që do të jetë largë dita kur ne do të shohim edhe në sheshin Skënderbej të njëjtin projekt, betonizim aty ku ka hapësira publike, sepse sigurisht hapësirat private do të kthehen hapësira të gjelbërta. Nuk besoj se do të jetë e largë dita kur do të shohim të gjithë parkun e liçenit Tiranës të betonizuar. Kjo është dhe arsyeja se pse u bllokua projekti i rigjallërimit të sheshit Nën Tereza, sepse nuk u miratua nga qeveria. Kjo është arsyeja se pse shumë projekte të tjera të propozuara nga Bashkia e Tiranës nuk morën jetë, sepse kishin shpallur në mënyrë të fshehtë, në mënyrë të nxarë konkurse për të realizuar të gjitha qëllimet e tyre klienteliste. Do të njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Elbasani është një qytet me histori të pasur, ndërkohë që ka edhe monumente të ndryshme për ta dëshmuar atë histori. Për më tepër, monumentet shërbejnë edhe si dëshmi që historia e qytetit të transmetohet brez pas brezi, por pikërisht për këtë gjë, për t'ua transmetuar historinë brezave më të rinj, bëhet shumë pak. Përgjatë bulevardit kryesor të qytetit, monumentet janë lënë krejtësisht në arres, ndërkohë që muzeu etnografik është duke shkuar drejt rënimit të plot. Elbasani mund quhet me plot gojë, një qyteti me një kulturë dhe një histori shumë të lashtë e cila fillon qysh nga muret e kalas së vjetër, që i kanë dhënë emrin e deri tek përkujtimi demonstratës antikomuniste të 14 dhjetorit, janë plot 7 monumente dhe buste të historisë dhe figurat më të ndritura të këtij qyteti, që bëjnë atë të njohur dhe të vizitueshëm për të gjithë turistët vendas dhe të huaj. Vetëm përgjatë bulevardit kryesor Qemal Stafa janë vendosur këto monumente dhe buste që tregojnë secili historinë e tyre. Nisur nga kjo gjë, me të drejtë qytetarët Elbasanas krenohen me historinë e qytetit të tyre, por duket se historianët dhe të pasionuarit pas historisë si kanë lënë këto figura në harres, e gjithë kjo histori duket se nuk po transmetohet më si dikur nga brezi në brez, edhe pse në qytetin e Elbasanit ekziston një muze etnografik, disa herë punojësit dhe specialistët e këti muzeu e kanë ngritur dhe po e ngrenë zërin, se muzeu po rrezikohet nga legështira, vërtet qytetin e Elbasanit e vizitojnë thuaj se për ditë turistë vendas dhe të huaj. Por askush prej tyre nuk merr atë histori dhe kulturë që ka qyteti, pasi edhe ciceronët e tyre nuk janë nga Elbasani, por të ardhur nga agjensitë të tjera turistike, është ka ardhur koha që për kulturën, historinë e lashtë dhe të re të Elbasanit, të flasin vetë historianët Elbasanës. Qyteti Gjirokastrës ka mirëpritur festivalin ndërkombëtar të filmit të DEA, festivali i cili ka mbledhur në qytetin e Gurt artistë të ndryshëm vendas dhe të huaj. Si parin e çeli filmi prall nga e kaluara, i cili është xhiruar pikërisht në Gjirokastër. Ndërkohë organizatorët e festivalit ndërkombëtar të filmit theksuan mungesën e kinemave në qytetet tona si arsyeja kryesore që pengon zhvillimin e industrisë kinematografike në vend. Për herë të parë në qytetin e Gjirokastrës, në ambientet e kinemasë re, çelët festivali filmit ndërkombëtar DEA. Në këtë festival do të shfaqen 7 filma, ku mbrëmjen e djeshme u shfaq filmi prall nga e kaluara, i cili u transmetua në HD. Pjesëmarrës në këtë event kanë qenë drejtori i festivalit ndërkombëtar DEA, zoti Edi Topi, i cili është shprehur se filmat shqiptar është shumë e vështirë për t'i shfaqur për shkak të xhirimeve të asaj kohe, por tashmë teknologjia të ofron kushte bashkëkohore. Festivali ka në thelb të tij filmat më të mirë, produktet më të mira të kinematografisë botërore, por gjithmonë me qëllimin për të dhënë kontributin tonë në ngritjen të asaj që ne quajmë industria kinematografike, industria e filmit, cilin ne na mungon. Pjesë e industrisë së filmit janë kinemat, për fat të keq, siç e thash aty në dy qytetet ku zhvillohet festivali, nuk ka pasur prej 25 vjetësh kinema. Dhe unë, si dhe të tjerë, janë të mendimin që nuk mund të ketë kinematografi pa kinema. Në qofë se ne prodhojmë vetëm filma dhe ne prodhojmë ndërkohë filma, si vjetë falë një optikët e rejtë e qendës kombëtare të kinemas, ne prodhojmë, është tinglon kështu absurde, po kemi 30 filma në cilët është logo, kemi pas bërë 1-2 vit, ndërkohë në mungojnë kinemat, pra këto kontribute të kineastve, këto kontribute financiare të vetë njerëzve, si taksa paguës, nuk i rikthehen natyrën në përmjet filmit. Dhe brënda kësa logike, duhet ndërtuar domos dëshmërisht industria e kinemas.
Aktorët e pranishëm si Karafil Shena dhe Elvira Diamanti kanë pohuar se nëpërmjet këtij festivali do të krijohet një rjet kontaktesh nëpër qytete, si dhe do të bëhen hapur dyert e kinemave. Dea Film Festival është një nga katër festivalet që Qendra Kombëtare e Kinematografisë këtë vit i ka financuar me qëllimin që të krijojmë një lloj gjeografie festivalore në gjithë territorin shqiptar dhe me qëllimin tjetër të rëndësishëm për të afruar sa do pak audiencën në këtyre qyteteve ku zhvillohen festivalet me kinematografinë. Ne në fakt në mungon një rjet në tor kinematografish në përrethe dhe jemi duke tentuar të ndërtojmë pikërisht këtë gjë, domthonë duke u bazuar festivaleve si promotor për të ideuar hapin e sallave të kinemas në arkun e 365 ditëve gjatë gjithë vitit për qytetarët e qyteteve. Gjithmonë e kam dashur Gjirokastrën edhe për shkak të lidhjeve të mia familjare, por është shumë shumë e dashur tani që lidhet edhe me pjesën time artistike. Thjesht më ka dhënë emocion kjo ditë, kjo mbrëmje sot. Vitin e ardhshëm pritet që ky festival të shfaqet në kalanë e qytetit të Gjirokastrës dhe të shfaqet rreth 20 deri në 30 filma. Dy ditë më parë, kryebashkiakët e djathtë munguan në takimin që zhvilloi kryeministri Edi Rama. Deputeti demokrat i qarkut të Dibrës, Bedri Hoxha, ka theksuar se mënyra se si organizua takimi dhe fakti se ai nuk kishte asnjë agjend për të përcaktuar bëri që kryebashkiakët e djathtë të mungojnë, ndërkohë që deputeti demokrat thekson se mungesa në takim nuk do të thotë se kryebashkiakët e djathtë nuk do të bashkëpunojnë me qeverinë. Ashtu si që pritej, grupimi i kryebashkiakëve të djathtë, zgjodhi të mos ishte i pranishëm në takimin e partë të thirrur nga kryeministri Edi Rama me të zgjedhurit vendor të 21 qershorit. Megjithëse 8 prej tyre e kishin konfirmuar pjesëmarrjen, midis të cilëve dhe kryebashkiaku i Klosit Basir Çupa, 4 kryetar demokrat kishin zgjedhur të heshtin, përfshirë këtu edhe kryebashkiakun e zgjedhur të Matit, Nezir Izbanin. Bojkotin, deputeti demokrat i qarku Dibër, Bedri Hoxha, e argumenton me mungesën e një agjende të qartë të takimit nga ana e kryeministrit. Ajo që farë unë konstatoj në këte show politik të radhës të kryeministrit është mungesa e seriozitetit, mungesa e asaj që farë duhet dhënë rëndësi në një takim të tillë, ana protokollare që unë mund të theksoj, kryebashkiakët u njoftuan me telefon, pa një agjend konkrete, pa një rend dite të kësaj mbledhje të përcaktuar, dhe kjo ishte arsye e mos pjesëmarrjes së kryetarëve të opozitës, Partisë Demokratike, jo se ne jemi kundra bashkëpunimit me çdo qeveri dhe në realizimin e projekte për të shërbyer qytetarëve. I pyetur për dy kryebashkiakët e djathtë, Niko Shupuli, i Përmetit dhe Arqile Deçka i Dropullit, që morën pjesë në takimin e thirrur nga kryeministri Rama, deputeti Hoxha shprehet se kjo është diçka normale. Është krejt një gjykim i tyre normal, personal dhe s'ka asgjë të keqe në këtë mes, sipas gjykimit tim. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Dëmtimi i pasurisë publike në Bari mbetet një problem i cili vijon të mos gjejë zgjidhje. Aktet e vandalizmit kanë prekur kryesisht parqet publike dhe pavarësisht thirrjeve nga banorët, autoritetet ende nuk kanë ndërhyrë për të parandaluar të tilla veprime. Në Bari, parku Don Tonino vazhdimisht është bërë objekt i dhunës së personave të papërgjegjshëm dhe zgjidhja e vetme tashmë mbetet instalimi kamerave të sigurisë. Pavarësisht se parku Don Tonino Bello në lagjen Poggio Franco të Barit u rikonstruktua para pak kohësh, ai përsëri është i dëmtuar. Por tashmë jo nga koha apo nga mungesa e mirëmbajtjes, por nga aktet vandale të personave të papërgjegjshëm. Për fat të keq, dhunuesit e kësaj pasurie publike ende nuk janë identifikuar, duke mbetur kështu të lirë e pa dënuar për një veprim të tillë. Për më tepër, kjo nuk është as hera e parë që parku Don Tonino Bello bëhet objekt i dhunës së vandalëve. Megjithatë, pavarësisht dhunës së përsëritur, masat për të parandaluar vandalizmin kanë munguar. Edhe në të kaluarën, banorët e zonës dhe grupe të ndryshme të shoqërisë civile, të cilat shfrytëzojnë mjediset e parkut, i kanë kërkuar bashkisë së Barit që të sigurojë një pranim më të dukshme të policisë bashkiake. Por për të dëshirën e banorëve, një gjë e tillë nuk është edhe aq lehtë për t'u realizuar. Për këtë qëllim, administrata e bashkisë së Barit është duke parë mundësinë e instalimit të një sistemi sigurie me kamera,
të cilat patjetër që do të shërbejnë si element që do të largojnë vandalët nga parku. Ndërkohë, duke marrë shkas nga aktet vandale që kanë dëmtuar pasurinë e përbashkët në parkun Don Tonino Bello, administrata vendore është duke e trajtuar në kompleksitet problemin që paraqesin aktet të tilla. Kjo sepse të tilla veprime janë identifikuar edhe në zonat të tjera. Për këtë arsye, pritet që krahas instalimit të kamerave të sigurisë, të dilet edhe me një plan gjithëpërfshirës për të parandaluar fenomenin e vandalizmit. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si dhe në atë të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund ta ndiqni edhe në paketën Apcom në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni kritikisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.